zoti Zepishta, çfarë ka ndodhur në seancën e radhës të gjykatës kushtetuese dhe përse duhet ta refuzoj këtë ligj sipas jush, keni dhe pjesë e këtij ankimimi apo jo? Dje faktikisht ne pritnim në vendimin përfundimtar të gjykatës. Tasim pak për opinionin publik, ju jeni pjesë dy organizatave profesionale, profesionistët janë të IKM-s, të institutit edhe të auditit. Pra ju e keni çuar në kushtetuese këtë projekt nga tre shoqata që dorëzuan, po, një nga tre shoqata. Ishte dje pritej që të ipej një vendim, dje do ipeshin konkluzionet nga shoqatat edhe nga përfaqësuesit e qeverisë dhe kuvendit. Ishin dita për dorëzuar dokumentacionet plus shtesë që ishte lënë dita e djeshme. Data 21 dhe dje ishte data përfundimtare për vendimin, po në këtë ditë dje ne pam një lloj jo korreksie nga ana e qeverisë dhe kuvendit, sepse në dokumentat që u dorëzuan... Ku e vutre? Po, u dorëzuan dokumenta, sepse një nga kërkesat e edhe profesionistëve, po edhe të antarëve gjykatës, ishte ku është bazuar, në qaloj studimi është bërë për vendosin e këti ligji, e miratimin e këti ligji. Edhe një nga dokumentat që solën profesuset e qeverisë ishte një raporti Bankës Botërore të FMN-së. Po ky dokument ishte anglisht, shumë voluminoz, edhe e dorëzuan dje për si dokument në farë mënyrë justifikues. Po nuk mund pranohet një dokument e tillë, ajo ishte mbi 60 faqe me sa morën vesh dje, t'ia paraqisësh gjykatës kushtetuese për të marrë një vendim. Një dokument në anglisht është jo, sepse ky dokument ekziston. Por ka të fajin gjykata nëse merr e pranon si provë. Aty fillon e thanë edhe avokatët e profesionistëve, edhe avokatët e 15 deputetëve që ishin nga pjesat nga pala padicës, më thonë, nga pala që kërkoku shfuqizjen e ligjit, e pranoni apo nuk e pranoni. Tash edhe e pranon, edhe se pranon nuk është pjesë e lehtë, sepse ky material nuk është vetëm anglisht, ky material normalisht është edhe shqip, sepse është material i Bankës Botërore, i kaluar në qeveri, është i përkthyer, po dje ai u dorëzuan në gjuhë anglisht. Edhe ngeli pastaj që ato ishim cituar disa paragrafe të marrë që mund dalim shumë detaje teknike. Çfarë dhe në përfundim çfarë u vendos? U vendos gjykata, pastaj doli që brenda 30 ditëve, jo një datë caktuar, ajo do ta shqyrtojë dhe do të marrë vendimin për. Pra do kemi vendim për 30 ditë. Po.